Blu Televizion, tashmë do ndalemi në një lidhje të drejt për drejt me kandidatin e Partisë Socialiste për kryetare të Bashkisë së Vlorës, zonja Brunilda Mersini. Zonja Mersini, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Si ishte dita sot, zonja Mersini? Një ditë e qetë, po me një shi me intensitet të lartë. Kishit emocione në këtë ditë normale votimi në këto zgjedhje të pjesshme? Gara gjithmonë ka emocion. Flasim për një proces zgjedhor transparent dhe korrekt, si u duk në këndvështrimin tuaj? Absolutisht një proces i qetë, demokratik. Në këto zgjedhje të pjesshme, zonja Mersini, angazhimi i qytetar provoi të tregonte një interes të ri në këtë frymën politike? Unë besoj që na duhet pak kohë të ulemi mbi shifra, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka updateuar përfundimisht gjithë kutitë e qendrave votimit dhe në momentin e parë që do të ulemi dhe të shikojmë ato shifra, është koha dhe të bëjmë analizën. Por keni parasysh që këto janë zgjedhje të pjesshme, zgjedhje të cilat janë lançuar vetëm një muaj përpara për Bashkinë e Vlorës, ndryshe nga bashkitë e tjera ku kandidatët për kryetar bashkie kishin 6 muaj që ishin lançuar, sepse ish kryetarët e bashkisë gja ishin në deputet. Dhe zgjedhjet për anëtarë të Këshillit Bashkiak janë një pjesë e dytë e kësaj gare që ka munguar, që do të thotë që nëse do të ishin në garë anëtarë të Këshillit Bashkiak, kuptohet që gara do ishte akoma më e fortë. Ne jemi shumë pak, madje, ora qëndron 22, ka filluar dhe procesi i numërimit i hapjes të fletëve të votimit. Shikoj që ju jeni në Pallatin e Sportit vetë prezent. Unë jam po. Mendoni ta ndiqni procesin personalisht vetë? Ju e dini se unë kam qenë pjesë e kronikave televizive në çdo herë që kam pas fushat, kam pas një pozicion në Pallatin e Sportit, duke monitoruar gjithë procesin e zgjedhjeve. Ferike të themi. Patën impaktin jo fort të duhur në këto zgjedhje të pjesshme, zonja Mersini, si mendoni? Ishin faktor të dytë? Jo, përveç rreshjeve atmosferike dhe mungesës së garës, sepse unë mendoj që në këtë garë Partia Demokratike nuk e ka ndjerë vetëm të përfaqësuar, edhe këtë do ta tregoj dhe kutitë e votimit. Zonja Mersini, pati shpirt gare këto zgjedhje të 2025-s? Ndjet kundërshtim nga... Pikërisht, sepse ju dëgjoj dhe pak dobut, por mungesa e garës, Partia Demokratike nuk e ka ndjerë vetëm të përfaqësuar nga të dy emrat që ishin kandidat, edhe kjo mendoj që edhe në kutitë e votimit do të mungojnë shumë votat e Partisë Demokratike. Keni pasur mundësi të shihni programet e kundërshtarëve për të shpalosur për një Vlorë ndryshe? Nuk më kanë tërhequr vëmendjen, sepse nuk i kam parë të dy kandidatët në asnjë takim elektoral me qytetar kudo, dhe nuk kam pasur mundësi që të i shikoj programet e tyre elektorale. Ne besoj do të jemi në lidhje të vazhdueshme gjatë procesit të numërimit të fletëve të votimit. Unë ju falenderoj për kohën dhe disponibilitetin që ndat me ne dhe publikun. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Ishim me kandidaten për kryetare të Bashkisë së Vlorës të Fuqisë dhe Pastonit të Majt, zonjën Brunilda Mersini, me cilën ndam qëndrimin edhe esurinë e kësaj dite të diel të nëntorit për një proces zgjedhor transparent dhe korrekt sipas zonjës Mersini, e cila vetë personalisht në një prej këzazëve pret edhe procesin e numërimit të votuesve, pra të votimit, duke patur, pse jo, të qenë një proces i shpejt në numërim, duke patur dhe një emër fituesi. Ne do përshëndetemi përsëri bashk, por përshëndetemi dhe rihym përsëri në studio, kështu do t'jetë edhe kjo maraton e dargës në procesin e numërimit, kështu që nuk më ngelet gjë, vetëm t'ju rikujtoj, mos u largoni nga ekrani Blu Televizion.